Aktuale është çështja e dinarit, por asociacioni është tema për të cilën Kosovës i kërkohen veprime me urgjencë. Për rregulloren e Bankës Qendrore të Kosovës, që nxorri jashtëpërdorimit dinarin serb, sipas dhënësit të Bashkimit Evropian, Peter Stano, kryenegociatorët sërish do të diskutojnë në Bruxelles në takimin e caktuar për të enjtën. Edhe pse pranoi se asociacioni nuk është tema kryesore, kërkesat për veprime konkrete në drejtim të themelimit, sipas Stanos, janë adresuar tashmë disa herë dhe përmendi kushtëzimin që lidhet me këtë hap. Krijimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është një obligim tashë një kohë për Kosovën, kështu që duhet të përmbushet urgjentisht. Kjo është përsëritur disa herë nga Bashkimi Evropian në nivelin më të lartë, atë të liderëve evropian. Kështu që nëse Kosova nuk arrin ta përmbush këtë, atëherë kjo nuk do të jetë shenjë pozitive e vullnetit për të ecur drejt normalizimit, që tani është i lidhur me rrugën e Kosovës drejt antarësimit. Ndërkohë në Kosovë, opozita janë kritik për faktin që ka përfunduar duke u diskutuar në Bruxelles tema e dinarit. Ndoshta këto veprime kanë qenë pikërisht veprime populiste në mënyrë që mos ta humb mbështetjen dhe përkrahen kurtis, sepse jemi në vitin e fundit, domethënë është viti i katërt, konsiderohet që është vit zgjedhor dhe ndoshta pikërisht kjo ka qenë arsyeja. Për situatën ku takimi i ardhshëm do të ishte i treti, që në tre takime në Bruxelles diskutohet për përdorimin e dinarit nga serbët e Kosovës, po kritikohen edhe nga analistët politik. Çështja e dinarit është krejtësisht absurde, sepse ka pas mundësi të bëhet në mënyrë pakrahasimisht më diplomatike, më elegante, më të lehtë, më pak pasoja politike për Kosovën, ndërsa efektet do të ishin të njëjta, pra do të realizohej qëllimi i qeverisë, mirë po, kryeministri Kurti e ka zgjedhur një rrugë shumë të vështirë, atë të betejës politike, dhe tash duhet t'i paguaj faturat e kësaj qasje negative. Për dinarin dhe implementimin e shpejt të asociacionit mbrëmjen e SH-nës, u kontaktua edhe presidenti Vjosa Osmani nga ndihmës sekretari amerikan James O'Brien, i cili shefës së shtetit kosovar i a bëri të ditur rëndësinë e këtyre dy çështjeve, që sipas tij janë etike për Kosovën.